Mali. Cili është fajtor nga këta? Wow, Iliri. Iliri me shkumbinin. Le ta marrin njerëzit si të duan. Njerëzit që bëjnë diçka, një jetë, që e lanë një vi, një diçka, kam dëshirë desa dhe flas për ta. Flas. Se unë e di që ka bëha mirë dhe thëmë halal. Fola për Severin Kajtazin, Krist Lekajnë, për kompozitorët e famshëm që si harroj asë njëherë. Iliri, kur e kam pa për herët, po, unë e kam parë edhe kur ka qenë student edhe krejt, kur ka luajtur. Po, kur e kam parë këto në amfiteatrin e universitetit, më të madhë, me 25.000 student këtu janë, kjo është gjigant, kjo është dritarja ma e madhe e mundshme e shkollimit të rinjve shqiptarë. Kjo është diçka kolosale, kjo mburje, krenari. E kam parë shfaqen Bretkosat. Kam qenë me Nerën. Jam metë, unë jam vetë aktor. Jam aktor i mirë, unë se e di. Kanë shkru gazetën, ndojherë plus minus për mua, po unë e kongën e kam djekur, se kam mendu qështë të fitoj pare ma shumë me zhduk fukarallëkun. Kjo ka qenë ajo, jo me bo emër. E si aktor, thëjshë e marrë një rogë dhe qka. Edhe sot më dhemë zemra për aktor, se janë metë që ashtu me një... A din po, jetë ashtë kështu e tilë. Kure kam pa si po aktron pas sa viteve. Halal i qoftë. Halal i qoftë, ma ka kujtu diçka, që është njeriu i parë për mu, që e ka thy shkollën e interpretimit të Stanislavskit, atë mënyrën e qendron edhe zërin, kur të fletë, që ajo shkolla e atheshmit e balshoj teatrit, ka qenë, e ti, unë me ndojë se këto gjëra duhet të bëhen kështu, kështu, kështu. E zonin jetë për tjeç me kësia, i e mirë që apo banë, si pe kalan, që kështu. Kjo është njëri i parë që ma ka knaq shpirtin e zemrën, se unë e kam parë për herë parë James Dean se shkolla Elie Kazan kjo është. Ilir Tafa është aktor i aktrimit të Elie Kazan. Dhe Elie Kazan e ka patur James Deanin, Marlon Brandon, që kanë aktruar shumë normal, se kanë druas gjyrën e zoni, thasë, pa ati që e kanë dje për i shpirtit. E kam pa në atë shfaqe që edhe më falë, të lutë e më së ndërprejnë. Jo, desha të më diqka. A dim se po flasë, se ka me mi dhonë 2 milion euro. Mu ma ka dhonë zoti, ma ka dhonë zoti, shëndetin, unë e zdo dit jam njeriu ma i pasë në botë. Këta desha të pjusë, për 1 milion euro je ka e... Po, po, për 1 milion, bravo. Pa, ta unë që zemë, 1 milion e kam si dalë për i këto. Pasuria ma madhe i onë është ti. Edhe do të edhe një pa të mbesat ton, t'i bime t'i sielim me po, që ka të më thonë shpirti një aktori. Njeri ma thjesht e ndin jetë s'kam taku. Kejt njerës të mdhej, ishin shumë të vegjel. Shumë të vegjel këtë jetë. Zbulusit më të mdhej edhe Einsteini edhe po të lexosh biografit e se cilit ata që kanë arritur, sidomos në artë, e në kulturë, e në kinematografi. Shumë njerës për diçmëris. Si ka këtru ky, mu më ka bëa për veti, më ka smu. Prej atë nati, kom thonë, Ilir, luaj në i shfaqet, lutëm. Luaj edhe në tjera shfaqë. A i ka 1.100 obligime me vlezit e ti, me babajnë e ti, me krejt familjen që funksionojnë më smiri në këtë jetë. Vlezrit dhe bashkëshortit, ku funksionojnë edhe thmit krejt bashkë, aty hecë për para gjdo gja. Aty veç lullëzën si kur lullje e bukur, kur e ujtë. A i konglomerat lullesh që plotësohen njëri me tjetrit vlezrit, prindi, bashkëshortit, fëmija. I thoj që a hecë, dhe kur më ka thënë që unë do të mundohem se kësë fletë shumë. Me këthy një serial që është luajtur
në Bosnë, në Maltëzi, në Kroaci, në Sloveni, në ish Jugoslavinë, që është parë, që ka qenë seriali më i shikuar në atë kohë, do ta shqiproj edhe do të luaj, po a angazhohesh edhe ti? I kom thonë, po me gjithë qeve, që nuk e di e kom harru zanatin. Ka që më ka thonë? Edhe kur erdhi koha, tha, Sabri, tha, do t'ja fillojsh gjirimin me kështu, tha me profesorin e nderuar Ziad Mehdi. Ziadin, po, e profesorin Ziad, tha, ta kemi caktuar rolin e një mjeku, Gjelilit, që do t'a interpretosh. Po, ta them drejtën u gëzova shumë. A dim se u gëzova? Me ripërthri ato, atë zanatin tem që e kom pas dikur, dhe me pas në derin nipat e mesat e mi që se din, që kom qenë aktorve që më dëgjojnë kështu, me më pa edhe pak para se me shku në Dragodan atje, edhe me pas në derin e madh me luajtur me te, edhe falemdëroj shumë edhe Shkumbini Strefin, që zbashku pastaj ma kanë mundësuar me luajtur. Në mesin e Iliri është vllau më i madh, me emrin Bajram në këtë serial, dhe së po e zbuloj më shumë, është... Ke gjiruar skenat e para? Unë e skenën e parë, po. E kam gjiruar me te, dhe e kam gjiru tu e shiku si po lua naj që të marë mosër unë nga aj. Am beson? Okay. Pra po them, unë e kom zanatin tem, mikrofonin, që ata sovranët, ata që gjunizohen para tyjnë gjithmonë, para publikut, ata po mojnë dhurë. Falemderit 1100 herë. Po, falemderit Ilir Tafës, shumë, dhe profesorit Ziad, dhe Shkumbinit, që më këthyn edhe një herë aty ku kam qenë dikur aktor. Ishalla, zëtë nuk ishë gënjej, po i thash Ilirit, kur të shef që... Fjallë të mira, dhe gjova. Nuk po muj as me dialogu mirë, as edhe raportet me steje, se, o tha ti, ajtë se ti din se jam këngëtar. Këngëtarin aves këshyrëm qysh me qitë me dur, qysh me kesh kamerës mi a bo, e këtu s'monës mi a bo kamerës, po këtu dhët me pa... Partnerin. Partnerin tonë si për reagonë, qka? Kjo është aktor, fola, shumë kam me folë për ta, po s'po flasë ma, që edhe pa folë, kur gjo pa pas tekst, thot shumë, mëdhimët në shpirt, që e ka një rol qaqët madhë, në gjitha epizodat luan, me një diqka, me një lutje të krejt aktort, une nuk di me aktru, të aktorët e ri. Leta din, unë i pare dhe kejta ta, dhe regjisori nderuar, dhe profesori Ziad, që kejt ne, kejta e ekip kolosale, a ekip filmike që ish, ekipi ti filmik ish, me djeltri, vajzatri, atë përkryr me super profesionist, me kamera, me ndryqime, me kejt, me gjdo gjo, super profesioniste. Të mundohen gjithë për me ndihmu me rujt freskin e shpirtit Iliri gjatë interpretimit se krejt na jem në shërbim të Ilirit, sepse është roli kryesor shpirtnor i Ilirit, që ka me nakla shpirtin gjithve neve shqiptarve. Ka kjo tem lidhët me krejt ndodhit tona pas lufte në Bosnje, tre vlazit që kanë ba, kush ka marë, kush ka grabit, kush ka grabit, kush ka... Kush ka luajtur që unë e kam qenë kështu general, unë e kam luftu shumë, ti ma pak, ti s'ke... Kjo ajo, kena mu knash. Falemderit i lirë, falemderit Tafës, falemderit. Mirë. Besoj të kemi një fotografi tjetër. Safete Rugova, Nureddin